Pasyra shtypit e kësajt marte, datës 7 qeshorë 2022, do të filloj me gazetën në Shqiptare. Titulli kryesor i kësaj gazete është denoncimi i Partisë Demokratike, korupcioni, rruga 35 km, nga 5.2 shkoj në 6.7 miliard lek. Kardiq Delvin duhet kishte përfunduar, Jorida Tabaku, qeveria po mbush xhepat e kompanive. Jorida Tabaku, çmimet e shportës janë rritur, qeveria jep 80 milion euro për kompanitë e rindërtimit, Arben Ametaj, krizën po e përballoj me disa paketa. Për më shumë në faqen 4 të gazetës shqiptare. Digjet Sazani, Monika Kryemadhi me parat e inceneratorve të riparohen helikopterët, u dhanë 600.000 euro për një ditë. Edi Rama, shqipot meren me lafe, mungon dërhyrje nga ajri, reagon Ministria e Mbrojtjes, një piesë e kugarve janë në proces riparimi. Për më shumë në faqen 6 dhe 7 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sot me në këtë të përdiqme nga Ben Andoni, post presidenti, e keqja në thojza si na kam poshtur në faqen 20. Në faqen 21 ribotohet nga revista The Economist, Europa po përballet me një goditje akute energjetike. Spak i penduar i drejtësisë, Dumani zbërthen atentatet e shqiptarve në Belgjikë, Hollandë dhe Itali në faqen 8. Italiu ekzekutua me plumb në kokë, flet buri i prostitutës shqiptare e prita gjithnatën në faqen 10. 103 ditë luftë në Ukrainë. Britania do të dërgojë raketa me rrezet e gjatë veprimi në Kiev, në faqen 17 të gazetës shqiptare. Berisha, më kujtua Ali Pasha, dekreti nga Stambolli për presidentin Begaj, Bamir Topi me ta veproj në mënyrë korekte në faqen 5. Pasyre e në shtypi do të vjoj me titit kryesor të gazetës Panorama. Shtesa 5.000 lek, pensionet e minatorve, kushtet për ta përfituar në faqen 9. Open Balkan, sot në Ohër, ministri jashtëm Rus Lavrov është nismë serbe, Rusia e mbështet. Rama, Vučić dhe Kovacevski, marveshje kundër evazionit fiskal në rajon, për më shumë në faqen 6 dhe 7. Ishulli i Sazanit në Flakë nuk ka helikopter për të ishuar, Niko Peleshi i kemi në remont, Edi Rama zjarre edhe në Greqi. Qeveria më në fund dorëzohet dhe pranon se nuk ka mjete në dispozicion, historia e degradimit të flotës ajrore shqiptare. Për më shumë do të ndiqni një speciale nga faqja 2 dhe në faqen 4, foto nga zjarrin e ishullin e Sazanit, por edhe helikopterët Cougar të dërguar jashtë vendit për riparim. Letra, kadastra t'i përgjigjet këshillit të emërimeve në drejtësi për kandidatët e gjykatës kushtetuese. Ilir Meta i shkruan Artan Lames në faqen 5. Në Shëngjin, festivali muzikës elektronike Unum thyen rekordin 18.000 pjesëmarës në faqen 18. Dosje, ju më bindët dhe unë për ulem para jush, biseda e kryeministit grek me Mitat Frashërin. Letra pas takimit me kryeministrin Venizelos, një dosje historike në faqen 19 të gazetës Panorama. Opinionet e ditës sot me fillimisht nga Luciano Boci në faqen 21, një president konsensual nuk mund të ishte puthadorës. Dronët e Turqisë dhe kapërcimi epokal nga Pëllumnako në faqen 20 të kësaj gazete. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Fjala. Partia Demokratike e Re me emra të vjetër, zgjedhjet. Partia Demokratike ka riformatuar partinë në të gjithë piramidën e saj, duke sjell emrat që kanë mbështetur Sali Berishën para dhe pasi u shpall non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike nuk ka asnjë emër të ri, ndonse u theksua se do të synohet hapja e partisë. A dështoi Berisha me premtimin e dhënë? Për më shumë në faqen 5 të gazetës Fjala. Psikologji, qielli nuk është blu, por ne e shohim blu nga Rudina Koromani në faqen 6. Lufta në Ukrainë, si mund të sekuestrojmë paratë e oligarkëve në faqen 7. Shtetet e Bashkuara sanksionojnë dy zyrtarë të Bosnjës për shkak të aktiviteteve destabilizuese në faqen 3 të gazetës Fjala.
Zhvillimet, Lavrov bën pis Ballkanin e hapur. Ministri i jashtëm i Rusisë Sergei Lavrov ka reaguar ashpër pas dështimit vizitës së tij në Beograd, pasi tre shtete ballkanike nuk lejon udhëtimin në hapësirën ajrore të tyre. Lavrov, askush nuk mund t'i prish marrëdhëniet tona me Serbinë. Ata që tërheqin fijet në Bruxelles nuk donin që ne të shprehnim mbështetjen për Beogradin dhe Ballkanin e hapur. Për më shumë në faqen 2 të kësaj gazete. Gjithashtu, sot do të keni dhe suplementin fjala histori nga faqa 9 dhe në faqen 12. Holokausti, qershor 1939. Shën Lewis, udhëtimi dramatik i anijes mbushur me hebrej. Do vjoj më tej me titull kryesor të gazetes fjala. Flet presidenti. Ilir Meta, kush qetësohet nga 25 koriku, është në hallin e vetë, por 25 koriku nuk e ndalë dot askush. Rivendosim demokracin. Zero shkelje kushtetuese me dekretin për Begën, ka thënë kryetari i shtetit dje në një intervistë për Çim Pekën, për më shumë në faqen 3 të gazetes Standard. Deklaratat e forta nga Kuvendi, Berisha, të paktën 6 ministra janë kandidat për ekstradime në Belgjik. Tauland Balla ka mbi 100 telefonata me Nureddin Dumanin, për më shumë në faqen 2. Dita e tretë, zjarri vazhdon në Sazan, asnjë angazhim nga shteti për fikjen e flakëve nga ajri, vetëm ushtar me mjetet rrethanore. Zjarri në Sazan, kryemadhi të ndërpriten pagesat për inceneratorë, qeveria paguan personat në kërkim dhe ka 4 helikopter të prishur. Për më shumë në faqen 7 të gazetës Standard. COVID-19, specialistët japin lajmin në vjeshtën e këtij viti do të kemi kalim nga pandemi në endemi në faqen 10. Tritansheu, rezoluta për krimet serbe, Tritansheu, Kuvendi ka shkelur rregulloren Alibeaj të Mosesht në faqen 5. Rritja e çmimeve, Petrit Vasili, qeveria shqiptare grabitqare, jep ndihmë 12 herë më pak se Maqedonia në faqen 2. Flet Shemsi Premçi, zjarri në Sazan me qëllim po e kthejnë në tokë të djegur për ta gëzuar nesër oligarkët në faqen 8. Mungesa e mjeteve, Edi Rama justifikohet, rreth e rrotull nesh, po bëhet nami, janë të njëjtët shqipo që bëjnë lafe në faqen 4. Zbulohen emrat, ekipi i ri drejtues i Partisë Demokratike, Albana Vokshi, një triumf i demokracisë dhe votës së lirë, procesi transparent dhe me integritet në faqen 2. Indalohet fluturimi në Beograd, nisma e dyshe së Rama Vučić, ministri i jashtëm Lavrov, Rusia mbështet projektin e Vučić për Ballkanin e hapur, për më shumë në faqen 5. Pasyre në shtypi do të vijojë më tej me titull kryesor të gazetës Tema. Këmbanat amerikane për Shqipërinë. Përse Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndëshkuan një president në detyrë në Ballkan? Në faqen 4 dhe 5 të kësaj gazete. Në foto, kryetari i shtetit dhe ish presidenti i Republikës. Nikol Lesi, me këtë plakun gërdal, Sali Berisha, që ka përballë Edi Rama, do ikin nga pushteti vetëm kur ta marë zoti, në faqen 3. Projekti që shkakton debat, a ka përfituar vërtet Shqipëria si një vend tranzit për gazin Azerbajxhanas në rrugën e tij drejt Italisë në faqen 6 dhe 7. Dëshmia rënqetëse e nipit të ish kryeministit që e rëmbyen në Greqi në vitin 45 në burgun e Burelit, Koçokoton e kanë torturuar shënjërsisht. Për më shumë në faqen 10 dhe 11 një dosje nga periudha e komunizmit. Konflikti i papritur. A do e qoj Berisha në gjykatë Ilir Metën në faqen 3. Deputeti e Partisë Demokratike shpërthen në Kuvend. Ky shtet bie era seks në faqen 5. Po ashtu si për dit, rubrika satirike antena brenda familjes, muli e mëron zonjën Kok Palari edhe përfaqësuese të cias në PD. Editoriali për sot firmoset nga Merobaze dhe titullohet Përse Berisha nuk beson më askënd që beson tek Shtetet e Bashkuara rrotull ti në faqen 8. Nga akademiku Artan Fuga, ku është juridikisht korrekt dhe ku nuk është procedura e zgjedhjes së presidentit në faqen 8. Dhe nga Ilir Izeiri, Limosi si një fragment Shqipërie në faqen 9 të gazetës Tema.
Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Koha Ditore. Veteranët kërcënojnë me bllokim të qeverisë dhe kuvendit. Nëse nuk do të ketë pension sa paga minimale, ish pjestarët e UÇK-s paralemërojnë ashpërsim masash. Veteranët UÇK-s kanë bërë përpjekjen që të hynë në sallën plenare për t'i penguar ndryshimet ligjore që shqyrtoheshin nga deputetët me të cilat qeveria synon të arrit pagën minimale dhe të aiqë detyrimin që në lartësinë e saj ta paguaj pensionin për secilin veteran. Ata janë dalur nga forcat speciale të policisë edhe në përballje në shtetur gaz lociellës apo spray piperi. Pasi ndryshimet ligjore nuk kaluan në munges kuorumi, protestuesit u shpërndan, por paralajmëruan bllokimin e institucioneve nëse ndryshimet ligjore do të vijnë sërish në rend dite. Shkrimin e Dorentina Thaqit e keni në faqin e parë viewer në atë të tretë. Edhe foto e ditës është pikërisht një pamje nga protesta e djeshme e shkrepur nga Alban Bujari. Gjatë përpjekjes protestuesve për të hyrë në kuvend me qëllimin për të që të ndërprisnin punimet në seancë, kanë ndërhyrë dhe njësia speciale policisë, pjesëtar të së cilës janë gjuetur me gurshë dhe shishe plastike. Janë raportuar dy policë dhe disa qytetarë të lënduar. Pazari në Thonjza me spitalet private, 70 milion euro të paguara dhe afro 30 milion borxhe. Hulumtimi i kohës, abuzimi me programin për trajtimin e pacientve jashtë institucioneve publike. Për më shumë në faqen e parë viewer në të dytë. Panairi i librit gati për rikthimin e madh në faqen 13 gazetës Koha Ditore. Policia nisë intervistimin e dëshmitarve për rastin 150.000 eurove të arbitrajit në faqen 2. Paga minimale i përplas në kuvend pushtetin dhe opozite në faqen 3. Tri vëndet e NATO-s në Balkan janë bjudin Lavrovit të rrugën drejt Serbis në faqen 4. Boris Johnson i embjeton në emocionin e mos besimit në faqen 6 gazetës Koha Ditore. Vijoj me titujt e gazetës Koha. Edhe Petkovi si të tjerët. Nëse lexojmë vetëm deklaratën e ditë fundit, ai të përgjoja propozimin e Francës, e cila duhet të gjejë një formulë për heqjen e vetos, nuk ka asgjë ndryshe nga ajo që thon aktorët e tjerë politik në Bullgari, nga presidenti rumen Radev deri tek të gjithë partitë e tjera në kuvend. Për më shumë në faqen 3, në foto kryeministri bullgar, i cili pretendoi që do të ishte goxha më modern se pararsit e tij. Bum, celebrimesh dhe divorcesh në 2021 në faqen 2. Në rubrikën Globi, lufta në Ukrainë dhe dy fytyrat e Europës në faqen 8. Nga kultura, Kuresat Pasha i kërkon të ndihmë Wilsonit në faqen 16. Rubrika Forum, Bxhenec via Vrapçista ose Prada, Pela dhe Ujku në faqen 11. Në krye të gazetës Koha, kërcënohen vendet që ndaluan fluturimin e Lavrovit në faqen 2, cigaret, tymi që sjell miliona në faqen 5, rubrikën Forum, si çdo të martë, analizë nga Latif Mustafa, mbi mungesën e kritikës në faqen 10. Po ashtu, sot do të keni koha për speciale, nga faqja 12 dhe në faqen 13, titulli kryesor, çfar po kërkon të tregoj Erdogan në mes të një krize? E fundit gazet për sot është pikërisht Panorama Sport. Shqipëria bën dhurata, Seferi nuk mjafton, Kujqezit barazojnë kundër Islandës në ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve. Gjimshiti ndjes gabova unë. Edi Rea u fikën pas golit, ndoshta është çështje karakteri. Dosje menduam se ishin falas si u mbrojtën lojtarët e kombëtarës në skandalin e Heathrow. Për më shumë nga faqja 2 deri në faqen 7 të kësaj gazete në foto një çast nga ndeshja e djeshme. Analiza e ish trajnerit kombëtarës Neptun Bajko, kombëtarja pa filozofi loje, skuadra më zhgënjeu në faqen 5. Toli çon Tiranën në gjyq, Orges Shej duhen blerje. Mbrojtësi përplaset për kontratën, trajneri flet pas stërvitjes së parë për Champions në faqen 8. Mercato, Partizani tenton në Meksin për kraun e djathtë në faqen 12. Euro 2022 në mini futbol, Shqipëria nuk ja del me Rumanin, Leci besojmë të kualifikimi në faqen 13.
Sot Gjermani, Angli, Thomas Müller ndihem si peshkaqen, duhet fitoj botrorin, faqin 16 dhe 17. Liga e kombeve, Itali-Ungari, Mancini, Karikon, nuk ka si Gnoto në faqen 18. Brazili pa frena, Neymar, kalon Ronaldo, tani 3 gola larg Peles në faqen 20. Seria A, Paul Pogba pranon Juven, por Interi do edhe Cuadradon në faqen 22 dhe 23 të gazetës Panorama Sport. To pra ishte titull kryesor të përditshmeve për sot, me njëherë fjalën kolegës Romina Brau.